referohemi si gjithmonë fakteve, cilë është fakt-çeku ynë për mbrëmjen e sotme. Është evidenca e numrave nga puna e SPAK, edhe shoh të parat të cilat tashmë i kam në tabelën time. 208 të pandehur për krim të organizuar dhe korrupsion. 70 dosje u dërguan për hetim. 260 persona u morën të pandehur, 95 prej tyre për korrupsion, 588 procedime penale të marra në shqyrtim dhe 746 persona në hetim. Këto janë shifrat të cilat dalin nga raporti i 2020-s, pra viti që po lëm pas, por cilat mund të quajmë dosje të nxehta për cilat kemi pritshmëri të shohim edhe vullnetin e SPAK-ut. Në perceptimin publik, ndoshta vlen kjo listë të cilën ne kemi ofruar këtu. Uniformat e policisë së shtetit, prishja e teatrit kombëtar, tenderat në bashkinë e Lushnjës, hetimi për inceneratorët, zgjedhjet vendore të 30 qershorit, zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, ish kryebashkiaku i Pogradecit dhe Kamcës, vrasjet e Klodian Saliut dhe Vajdin Lamajt, tenderat në radiotelevizionin shqiptar e Thoma Gëllçi, që është e minutave të fundit. Por pyetja e madhe për të gjithë ju që po na ndiqni nga shtëpitë, do të ishte jo lista e pritjes dhe pritshmërive, por lista e sukseseve. Unë kam vetëm një të dokumentuar, nëse mund të quhet i tillë. Suksesi i SPAK, rasti Adriatik Lallës i dënuar me 2 vite burg. Tani do të rikthehem sigurisht të ftuar vetëm që bashkë me mua e kanë ndjekur fakt-çekun e sotëm. Kam edhe organigramën këtu për funksionimin e SPAK, janë sot 15 prokuror nga 20 që është organika e planifikuar, që gjithsesi duket mungesë në burime njerëzore, dhe funksionimi i BKH-s që ka nisur me 28 agjent që thuhet se janë të mirë trajnuar, por me sa duket avokatët kanë dyshime në këtë drejtim. I rikthej në transmetim avokatin Ngjela dhe avokatin Daci për të më thënë përshtypjet e tyre pasi kanë dëgjuar këto shifra nga raporti i punës së SPAK për 2020-ën. Avokat Ngjela, i dëgjuat, a ju bën diçka përshtypje dhe a nxirrni ndonjë problematik nga funksionimi i SPAK-ut në vitin e fundit? Janë mbreslënëse shifrat. Pa shifra nuk flitet. Ato tjerat janë për popullin. Pra, do të keni parasysh një gjë. Nuk është gjë e lehtë të rrasësh në burg kryeministrat të cilët i drejtohen populizmit. Me ka flisni ju me sejdullajnë këtu. E njini populizmin ju, ju zonja njini mirë populizmin. Tjetri ka dalë i drejtohet popullit, e ke parë. Është non grata në Amerikë dhe i kërkon shqiptarve ndihmë. Cilët janë ata? Këtë njerëz fisnar, primitiv, urlator, që bërtasin. Në kuptohet, tani nuk e drejtojmë ne këtë zonjë, do të kuptoni mirë. Ja, u ka marrë përsipër Uashingtoni. Reformën e drejtësisë dhe SPAK-un e drejtojmë ne. Pse e zgjasim? Unë jam person që flasë mbi faktet. Nuk më duhen ato tjerat. Ata e kanë marrë përsipër, ne nuk e bënim dot. Për dy arsye, e para që këta kishin kapur gjithçka në shtet, janë bashkë kundër reformës në drejtësisë, të dy palët, dhe mbi të gjitha janë me para. Por, reforma do vazhdoj, dhe reforma nuk ishte një gjë thjesht. Unë e kam ndjekur reformën hap pas hapi, dhe ka qenë me sukses. Deri tani, pengesën e ka sjellë dhe byroja kombëtare e hetimit. Pse e ka sjellë byroja kombëtare e hetimit? Sa do prova të kesh, po si ktheve në prova gjyqësore nuk vlejnë. Po në prova gjyqësore nuk i këthen prokurori, i këthen hetuesia. Pra duke se funksionimi nuk ka qenë i plot dhe rezultatet nuk mund të prisnim ndoshta më shumë se kaq në mungesë të agjentëve të BKH-s. Po nuk ka qenë i kompletuar dhe me këtë kompletim që keni, mua më duke normale ato. Tani çfarë presun? Goditjet e madhe? Kush është avokat goditja e madhe, edhe a ishit dakord me listën e dosjeve të nxehta që listova unë për ju dhe për publikun, apo keni në mendje edhe referencat të tjera të rëndësishme? Dëgjoni t'ju themi gjë. Njerëzit presin kryeministrat, nuk presin drejtar. Po kryeministrat nuk firmosin zonjë. Hetosia është gjë e vështirës, shkencë, nuk është prallë. Është shkencë, dhe shkencë do të thotë provë. Që rëndësi ka se unë jam i bindur që filan kryeministër është i korruptuar, por nuk e provoj dot. Ku pyet gjykata? Më kuptuat.
Ky do të jetë një epizod tjetër që do të diskutojmë në debatin e sotëm, do të mbetemi tek emrat, firmat edhe ndarja e përgjegjësive. Do të qëndrojmë një vetëm kësaj që thash. I janë zotuar politika amerikane. Nuk është gjë e vogël. Si se beso kam. Unë këta që i fakt. S'po duhen tjera. Tjera janë opinione.